Në gaming room keni pistën e lojës ku i keni 3 tulla. Ju duhet të kaloni pistën nga starti deri në finish. Tulla duhet të përdoren me duar dhe me këmbë për të kaluar pistën. Në finish duhet të dilni me 3 tulla jashtë pistës. Pas të keni mbaruar me tullat, ju pret një kuti me shkronjat Interrex. Nga kutia duhet të merrni një nga një shkronjat për të shkruar logon e Interrex. A mai mă dărzu câte o ele? Super sec.